Parashikimi i motit në RTSH. Shikues të radio televizionit shqiptar, për shëndetje, mirë se erdhët në përditësimin e kushteve atmosferike duke analizuar modelet matematikore në nivel europian. Një impuls si rryma vajrore nga Arktiku po zhvendoset drejt Europës qendrore, ku pritet të influencojë në gadishullin e Ballkanit, por edhe në territorin e Shqipërisë në fillimin e javës. Pra dita e sotme në vendin tonë u dominua nga vranësira rreshtë shiu me stuhi në zonën perëndimore. Në zonat malore pasdite dhe në orët e mbrëmjes u thye në rreshjet e borës. Era ka vijuar me intensitet me shpejtësi mbi 15 metra për sekond dhe dallgëzim të forcës 5. Temperaturat regjistruan vlera. Në zonat malore 3-8 grad, zona e ulët 5-15, zonat pranë bregdetit 7, maksimumi 15 grad Celsius. Ndërsa Kosova për ditën e martë moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira të pasuara nga rreshjet të izoluara bore. Temperaturat do të zbresin -1-3 grad në mëngjes, gjatë ditës do të luhaten 1, maksimumi 9 grad Celsius. Për 24 orët e ardhshme në vendin ton rrymat ajrore arktike do të zbresin mëtej, të cilat do të favorizojnë rreshje bone në zonat malore në orët e para të mëngjesit. Ndërsa zona perëndimore dhe zona e ulët do të jetë me kthjellime. Temperatura do të jenë me rënje të konsiderueshme. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkëndajemi këtu, unë juroj natën e mirë. Rajoni nesër. Europa nesër.